dashi. Sot është një ditë që do t'ju mësoj shumë gjëra, se takon dashurisë mund të ketë reja të rëndësishme të cilat do t'ju zbukurojnë ditën. Do t'jetë shumë e lehtë të sqaroni një situatë me partnerin pas një keqkuptimi që keni patur së fundmi. Ata që janë vetëm, prania e hënës në shenjë, do i ndihmoj që të hedhin një hap më shumë. Kjo ditë rezulton ideale për të nisur diçka të re. Në punë, lodhja nuk do t'ju tremb as pak. Bëhuni gati për lajme të mira. Karma po ju shpërblen. Demi, do të ecni me hapat nga dalt dhe nuk do të keni përmirësime. Dashuria për ju është një portë e sigurt, ku mund të ndaloni dhe të pushoni, por gjatë kësaj kohe nuk do të jetë as pak e tillë. Ata që janë vetëm, duhet të bëjnë më shumë për të bërë për vete një person që e pëlqejnë. Në punë, nuk do të ndjeni as pak të motivuar dhe do e keni kokën mes rreve. Bëni kujdes, mos hidhni hapa që nuk janë të menduar mirë. Treguhuni më besnik me veten, të tjerët e kanë kuptuar lëkurën tuaj prej kameleoni. Binjakët. Kjo ditë do t'jetë mjaft bujare dhe pozitive në shumë situata. Në dashuri nuk do të mungojnë ndjenjat dhe stimujt pozitiv. Do t'jeni mjaft të favorizuar në raportin në çift, duke mbajtur parasysh nevojat e partnerit. Veç, bëni kujdes me luhatjet e humorit në mënyrë që të mos bëni një gabim me personat që nuk i njihni mirë. Për ata që janë vetëm, dita do t'jetë shumë pozitive, sidomos nëse do të hidhni një hap të guximshëm. Në sektorin profesional do të ndjeni mjaft të vlerësuar. Do të ndjeni se më në fund po shpaguheni për përkushtimin tuaj që nuk është më i sofistikuar deri tani. Gaforia. Do t'jetë një ditë relativisht e mirë, ndonse do t'jetë e përfshirë nga rutina dhe normaliteti. Në dashuri këshillohet që të shmangni keq kuptimet e mundshme. Për ata që janë vetëm, yjet parashikojnë situata jo shumë të kënaqshme, madje për disa do të ketë momente të sikletshme. Në punë do të vlerësohet krijimtaria juaj, kështu që mos u tërhiqni mbas nga ajo që keni nisur. Menuja e planeteve nuk është ajo pikantja që keni provuar deri tani. Bëni kujdes me për zgjedhjen. Luani, kjo ditë parashikon të jetë mjaft e gëzueshme, sidomos sa i takon jetës në çift. Ata që janë vetëm do të bëjnë njohje të reja. Për këtë arsye, yjet ju këshillojnë që të mos qëndroni vetëm dhe të mos i refuzoni ftesat. Në punë do të ndiheni të karikuar me energji dhe optimizëm, duke qenë gjatë gjithkohës në ekuilibrin të cilin e kishit humbur pak ditë më parë. Ju shpesh mendoni se mund të zotroni botën, përpiquni këto kohë të bëheni më realist. Virgjëresha. Parashikohet një ditë jo shumë e favorshme. Në dashuri, këshillohet të veproni në mënyrë racionale. Ajo që ndoshta ju mungon, duhet kërkuar në mënyrë të natyrshme dhe pa shumë sforcime. Ata që janë vetëm, do duhet të kalojnë një pengesë. Në punë, yjet ju ftojnë të mos i lini pas dore disa ide me vlerë, pasi kanë të gjitha mundësitë që të realizohen gjatë kësaj dite. Merruni më shumë me detajet e vogla që ju bëjnë të lumtur, jo çdo gjë blihet me ar. Peshorja. Për të lindurit e peshores mund të jetë një ditë vërtet fatlume, sidomos në fushën e ndjenjave. Në dashuri, yjet ju japin besueshmëri maksimale, duke ju ofruar mundësi shumë të mira për të shfrytzuar si mënyrë për të forcuar më tej lidhjen tuaj. Nëse jeni ende vetëm, intuita dhe fati do t'ju ndihmojnë drejt njohjeve të reja. Në punë ka ardhur momenti që të shkëputeni dhe të relaksoheni, duke u larguar për pak kohë nga situatat e rënduara dhe të pakëndshme. Miqt e din mirë se çfarë potenciali keni ju. Përpiquni t'u prezantoni vlerat edhe lakmitarve. Akrepi. Kjo ditë do të nisë me ritëm të reduktuar, ndërsa në mesditë do të filloj gradualisht përmirësimi. Në dashuri, bëni mirë që të merrni një kohë vetëm për ju të dy, në mënyrë që të gjeni harmoninë e trazuar disi. Ata që janë vetëm do të jenë në formë të shkëlqyer fizike dhe mendore. Yjet favorizojnë zemrat e vetmuara, të cilat do të jenë të përfshira në udhëtime dhe në njohje të reja. Sa i takon punës, duhet të angazhoheni maksimalisht dhe në këtë mënyrë do të korrni suksesin e dëshiruar. Bëni një plan që perëndimet e diellit të mos ju gjejnë më vetëm. Akrepët shquhen për joshje dhe ego të bukur në çift. Shigjetari.
Ky sezon do t'ju mësoj me qetësi dhe maturi shumë gjëra. Duke qenë se kjo ditë nuk do t'jetë shumë në favorin tuaj, mos u ekspozoni shumë ndaj rreziqeve të kota. Në dashuri, nëse raporti në çift nuk është shumë harmonik, bëni mirë që të hidhni hapin e parë për të bërë paqe. Ata që janë vetëm do të ndjehen të lodhur dhe të demotivuar për shkak të rutinës ku janë përfshirë. Në punë, për të shpaguar problemet, organizojeni sa më mirë ditën. Planifikojeni mirë detyrimet në mënyrë që t'ja dilni pa më të voglin problem. Hidheni pas krave fjalët e të tjerëve dhe dashuroni ashtu siç dini vetëm ju, të sigurt e shpesh, jo pak të brisht. Britsjapi. Dita nuk do t'jetë ajo që ju dëshironi, por gjithsesi, mos u përfshini nga nervozizmi dhe xhelozitë pa vende. Nëse keni diçka për të cilën duhet të kërkoni ndjes, kjo është dita e duhur. Ata që janë vetëm, duhet të shmangin keq kuptimet, sidomos në raportet e tensionuara. Në punë, një projekt do të vijë drejt zvaritjes. Bëni mirë të analizoni situatën për të kuptuar se pse ndodh një gjë e tillë. Ka ikur koha kur prisni qoftë edhe një vështrim nga dikush që ju pëlqen. Hapini dritaret, po erëra të reja për ju. Ujori. Kjo do t'jetë vërtet një ditë mahnitëse, sidomos sa i takon fushës së ndjenjave. Dashuria do t'jetë pjesa e më e favorizuar e kësaj dite. Sidomos në raportin në çift, do t'jeni të mbushur me energji dhe do të përjetoni momente të cilat nuk do i harroni lehtë. Ata që janë vetëm, duhet të kenë më shumë kurajo dhe të kuxojnë për të bërë për vete dikë. Sa i takon punës, gjithçka do shkojë në normalitet, ku do të merrni propozime interesante të cilat duhet i vlerësoni me kujdes. Jeni simboli rehatisë në çift. Ruajeni me zgjuar si këto trofe. Peshqit. Në këtë kohë, Hëna do të hyjë në shenjën tuaj, ku do të keni mundësi shumë të mira. Në fushën e ndjenjave dhe dashuria do të jetë më e favorizuara. Për ata që janë vetëm, gjithçka ecë në mënyrën më të mirë të mundshme dhe premtohet shumë. Në punë do të kuptoni se zgjidhja që prisni të prekohësh është shumë afër. Zgjidhni mes të shkuarës e së tashmes, tregoni të matur me asin në mëngë.